I riu shqiptar ka shokuar Greqin, masakroi Tatin. Një 45-vjeçar me komësi shqiptare u gjeti vdekur në një liqen gjaku dje pas dite në fshatin Agios Athanasios o Selanikut. Trupi pajeti 45-vjeçarit u gjet pran një sheshi lojrash, ngjitur me aksin rrugor kryesor të fshatit. Hetimi policor zbuloi se viktima e vrasjes ishte djali viktimës i cili më pas është arrestuar. Sipas të dhënave, 20-vjeçari u rrëfeu autoriteteve policore se ai e kishte rrahur baban në vendin ku u gjet dhe trupi i tij. Vdekja ka ardhur pas një grindje babe bir, madje mes tyre u futon dhe dy persona për t'i ndarë. Nga vlerësimi i parë i gjyqtarit të mjekësisë ligjore, duket se kufoma mbar trauma të rënda dhe thyrje në hund. Do të vijojnë hetimet për të sqaruar shkaqet që çuan në vdekjen e 45-vjeçarit, ndërkohë që autori tashmë është arrestuar. Policia, disa orë pas identifikimit të kufomës së 45-vjeçarit, kapi djalin e viktimës, një 20-vjeçar, i cili u mor në pyetje në drejtorinë e policisë së përgjithshme të Selanikut, që në momentin e parë 20-vjeçari u konsiderua si dyshuari kryesor për vrasjen e babait të tij. Sipas informatave, të dy burrat u grindën me njëri tjetrin dje pas dite. Trupi pajeti 45-vjeçarit u gjet pranë një sheshi lojrash me aksin rrugor kryesor të fshatit. Dëshmitare në këtë rast është një grua e re shqiptare që pretendohet që ka parë gjithçka ndodhi pranë sheshit të lojrave. Tashmë mbi 20-vjeçarin rëndon vepra penale vrasjes. Rezultatet e mjekësisë ligjore pas autopsisë do të tregojnë se çfarë ka ndodhur me 45-vjeçarin shqiptar që çoi në vdekjen e tij.